Për të gjithë besimtarët musliman në të gjithë botën fillon muaj i madhërueshëm i Ramazanit. Në fjalën e tij të urimit, Muftiu i Korçës, Ledian Cikalleshi, fton të gjithë besimtarët të mbajnë Ramazan. Sipas tij, ky është muaj i mirësisë dhe shpresës, ndaj dhe agjerimi është i shenjtë për çdo që agjeron. Të nderuar besimtar musliman të qarkut të Korçës, motra dhe vëllezër, kam nderin dhe kënaqësinë në emër të Muftinisë së zonës së Korçë t'ju uroj gëzuar muajin e begat dhe të madhurshëm të Ramazanit. Nesër është dita e parë e muajit të madhurshëm të Ramazanit, ditën e martë, datë 13 prill 2021, dhe besimtarët musliman në të gjithë botën fillojnë kështu bashkarisht agjërimin e muajit të shumëpritur dhe të begat të Ramazanit. Ata në këtë formë i përgjigjen urdhit të Zotit të tyre, ku në Kur'an ai thotë: "O ju që keni besuar, ju është bërë ju obligim agjërimi, ashtu si që kishin obligim edhe popujt edhe kombet para jush, në mënyrë që të jeni të devotshëm." Për të gjithë që falit do i bëjnë në xhami, Muftiu shprehet se ato do të jenë të hapura, po gjithë se cili duhet të zbatoj masat anti-Covid. Ju njoftoj me kënaqësi se për këtë Ramazan, xhamiat në mbar qarkun e Korçës do të jenë të hapura për të pritur besimtarët në këtë muaj. Ju bëj edhe njëherë apel besimtarve që do të vinë në xhamia të jenë sa më të kujdesshëm, të respektojnë rregullat dhe protokollet e sigurisë për të mbrojtur nga COVID-19. Uroj edhe njëherë që ky Ramazan që po vjen të vijë i mbar për mbar shqiptarët kudo që ndodhen. Agjerimi zgjat 30 ditë të plota nga 13 prill deri në 13 maj, kur është dhe Bajrami i Madh.